Të të shmendesh për një mashkull është mëkat. Një mike që thuaj se nuk qan kur, më thot, ti rëzohesh veç nga një burr. Jeta është kjo, në makina luksoze, në pub me gota dhe cigare, të ndërosh krahërore dhe sikur çdo nat. Të të shmendesh për një mashkull, ky po është mëkat.